Këtë diel besimtarë të krishterë ortodoksë në Durrës janë mbledhur pranë kishës Apostull Pavli dhe Shenasit për të kremtuar të dielën e 14 Mateot, ku në qendër të shërbesës ishte fillimi i vitit të ri bizantin dhe roli i veçantë i shërmërisë në shpëtimin e njerëzimit. Në këtë mënyrë kjo e diel përmbante mesazhe të rëndësishme shpirtërore për besimtarët ortodoks. Muaj shtator shënon dhe fillimin e vitit të ri bizantin 7527, i zyrtarizuar nga perandori Konstantin i Madh në vitin 313. Historikisht ishte sinodi i parë ekumenik, ai që vendosi që viti i kishës të fillonte me një shtator, duke vazhduar praktikën e perandorisë bizantine në atë kohë. Për shekuj me radhë, fillimi i vitit civil përputhej me vitin kishtar dhe kjo ndryshua më vonë fillimisht në Evropën perëndimore. Karakteristikë e vitit të ri kishtar është sa i fillon me lindjen e hyllinsës së treqenjtë me 8 shtator dhe mbaron me 15 gusht me fjetjen e saj. Kjo për arsye se shënmëria ka rol unik dhe të pazëvendësueshëm në historinë e shpëtimit njerëzimit. Lindja e shënmërisë i lajmëroi botës lindjen e shpëtimtarit Jezu Krisht. Ajo u bë denjë të lindë perëndin njeriu, që shpëtoi qenien njerëzore nga mëkati dhe vdekja, ndërsa me fjetin e saj, që është largimi i shërmërisë nga jeta përkohshme toksore në jetën e përjetshme qiellore, na tregon destinacionin përfundimtar të qenies njerëzore, që është dhe bashkimi i njeriu me Perëndin. Sot edhe pjesa e Ungjillit që lexohet në kishat ortodokse transmeton mesazhe shumë të rëndësishme shpirtërore për besimtarët e krishterë. Zoti Krishti përngjason mbretërinë e qijeve, u predikua në mesh me një mbret që përgatiti dasmën e birit të tij dhe ftoi shumë njerëz, por ata refuzuan duke justifikuar secili. Mbreti më pas ftoi njerëzit e tjerë të merrin pjesë në gëzimin e tij që nuk ishin ftuar më parë, duke thënë se shumë janë të ftuar, por pak janë të zgjedhur. Ky është mesazhi kryesor i kësaj të diele, që besimtarët duhet të jenë gjithmonë vigjilent dhe të pranojnë ftesën që u bën Perëndia për të trashëguar mbretërinë e qijeve.